Vetë që ta mbyllë arsitimin sepse ka blen. Themelje, mesazhi cili është? Mesazhi është që kjo e para është qeveri e palishme për shkak se ka ble vota, ka ble mandate që bëjnë diferencën. Kjo është thënë, por tani kanë dalë disa fakte tjera dhe kanë ndonë gjare që e vërtetojnë këte. Mbi këte bazë, opozita kërkon një qeveri tjetër. Jo, mëri, para se të qeveria tjetër se kam deklarat në bashën, se filloj me bashën, në vetë vete, për ty, ishte mjaftushëm protesta me kaqë sapati? Ore, shikom, protesta mund këtë koreografi tjetër, mund zgjas, për shumë, unë jam dakord me dhe që një protest, po si fillim, dhe për qëllimit për cilat u thirë, se mos harroj një gjë, që këtu i herë, në shumë plane, opozitën e jepnin të dopsuar për të mos thënë të vdekur. Bas 25 qershorit, tu ka 5 muaj, që ka një investim shumë të madh, nuk... Dhe politikisht është rasti i parë që opozita dhe le bashkuar e gjitha. Prit, ka një investim shumë të madh mediatik në rrafshin e opinioneve që kjo opozita është në zhdukje. E para, e dyta, ka ndodhë disa ngjarje këto 3-5 muaj të pashembullta që duhet i parë...